Ti ha për kohë. Ta ndaj kohën ti ta. Por ti s'ka fajta për ti. Ti të sterroj. O mota. Ej, çiço. Ti di që më në vë frotë me çfarë të përfshi ju, hey. Ai ti ta më ju. Po na shoh ti kur të fol. A ti je vetë në lista? Ti të më kompletë do të dosh. Ej, po vijej po të të më shoh prapo. Hajde këtu, hajde çato. Po çato, unë më ndë pavi ti të më arti për po çato. Ti ti më ndë. Ti ti po të kuptën me sot. Një brazi ti po të shohë. Në të ipër, në pavizë e ipër, në të ipër një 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 një